situat e pa kuptueshme duke qenë se nga njëra anë qeveria shqiptare i ka dhënë një vëmendje goxhat të madhe dhe një promovim goxhat të madhe turizmit duke reklamuar ardhjen e turistëve të shumt në Shqipëri duke kërkuar që edhe në momente kur ka pasur le të themi tendenca për të ulur disi mënyrën se si priten turistët në Shqipëri për të luftuar edhe ato pak tipologji që ekzistojnë. Kryeministri i vendit pra ka reaguar fuqishëm në për rrjetet e tij sociale, por edhe në për deklaratat publike duke kërkuar që turizmi në Shqipëri është një sukses këtë vit, por duke që nga situata e ditës sot me vetëm sukses nuk mund të ketë pasi unë ndodhem në një nga resortet më të mëdha të qytetit të edhe më të vizituara në këtë zonë. Resort 1 dhe pa tjetër më të vizituar dhe unë e them konkretisht kam pasur komunikim me përfaqësues të këtij resorti këtu dhe më kanë deklaruar se aktualisht në resort gjenden turist jo vetëm shqiptar, por pra jo vetëm pushues shqiptar, por edhe të huaj të komësive të ndryshme gjerman, austriak, çek e të tjerë të cilët kanë vendosur që pushimet e tyre t'i kalojnë në Shqipëri, por duket se në këtë ditë, pra në këtë ditë të premte, peizazhi i tyre teksa dalin në dritaret e Prestige Resort janë punonjës të IKMT, persona cilët janë punonjës policisë së shtetit, e po ashtu edhe fadromat të cilët pas pak ndonë dërmarin edhe aksionin për prishje në duke të kësaj pishine e cila ndodhet në pjesën ku shikon e këto planet të drejt për drejta të ofruara nga operatorin Ervin Daja. Në fakt, nuk e kuptojmë se cila ka qenë arsye imediate e inspektoratit pra Inukut për të ndërmarë këtë aksion në mes të sezonit turistik për të lënë një figurë të keqe pa tjetër sa i përket turizmit shqiptar dhe pushuesve të cilët ndodhen në Prestige Resort për të ndërmarë këtë aksion për prishjen të paktën në duke të një pishine e cila konsiderohet si objekt paleje, por nga në tjetër përfaqësuesit ligjor të Hysembelli U Group kanë deklaruar dhe janë shprehur se veprimet e tyre pra kanë dërguar dhe memo në institucionet përkatëse duke deklaruar se këto objekte janë me leje dhe brënda ligje dhe nuk kanë shkelur Osman, asnjë ndërkohë, më duhet të theksoj se objekti të cilin shohim është i miratuar me leje nga Kryeministri Rama dhe kjo për ironit fatit shohim këtë pamje të shumtuar ditën e sotme, ndërkohë që në bregun e Durrësit ka një sër objektesh pa leje të cilët vjojnë të qëndrojnë atje dhe nuk është se ka një ndërhyrje nga Inspektorati Ndërtimor Vendor. Në një kohë kur theksohet se presidenti i Prestige Resort, po ashtu është edhe presidenti i Hysembelli U Group, është i News 24, Balkan Web, Panoramës, kështu që duket si një goditje e pastër politike e gjithë kjo gjë që po shohim sot? Ndërkohë, shohim dhe përfaqësues të Partisë së Lirisë? Përveç se një goditje të ashpër politike. Po, është në fakt, zoti...